Mirëmbrëma edhe mirë se vini në kallëzo për një me. Sot do të mund t'i ndiqni dy intervista, të cilët I kam zhvilluar me dy analist, ligjërues, eksperta të çështjeve ndërkombëtare. Së pari, ta ndëgjojmë intervistën me Marc Weller, I cili është autori I librit Shtetësia e kontestuar, e gjithashtu është ligjëron të drejtë ndërkombëtare në Universitetin e Kembrixhit, por më së shumti në Kosovë ja njohim kontributin si njeri I cili e ka këshillu Kosovën në Rambujesë, pastaj e ka këshillu ekipin e Kosovës po ashtu gjatë kohës së negociatave në Vjenë të pakosatisarit dhe tash së fundi ka fol lidhur me marrëveshjen e fundit, se sa është kjo e mirë apo e keqe për Kosovë. Ta ndjekim së pari Marc Weller dhe pas intervistës me Marc Weller do të ndëgjojmë intervistën me Naim Rashitin, I cili është drejtor I grupit për Ballkan, që është institut për politika të avancume. Të shohim si e vlerëson Naim Rashiti verzionin e Kosovës, pra verzionin lokal, tonin të analizës lokale të asaj se sa është pozitive, negative, apo çka duhet bërë për marrëveshjen tash e tutje. Në fillim njëherë, ta shikojmë çka tha zotri Weller. So Marc Weller, you've been a part of advising a part of teams that advised Rugova in early 90s, then Rambujesë agreement, then the Ahtisaari agreement. You've advised all governments at this time of Kosovo, and you occasionally advise Kosovo government now. In retrospect, how would you evaluate this agreement compared to all the historical parts that Kosovo has gone through since the death of Yugoslavia? This agreement is a step, but it is a step towards an even bigger step, towards the main goal. All Kosovo's international partners have made clear that this agreement merely charts the path towards full normalization. And full normalization would in the end include formal recognition of Kosovo by Serbia. This agreement does not offer that, but it offers several things in between. It offers that Serbia and Kosovo should in effect treat one another like states, without yet fully recognizing one another as states. However, because of this famous letter that Biden sent a year ago, where it explicitly said that we want to end with formal recognition of Kosovo, people watching us tonight would wonder why didn't we have the full recognition? Many people in Kosovo expected that the word recognition would be mentioned. Are you surprised it's not there? And what do you say to people who expected this, because that's what we've been talking in the public discourse of Kosovo for the last 2 years. This is the key demand. This remains the key demand of Kosovo, but nobody expected that that demand could be met in February or March of 2023. There is still a way to go, but Kosovo is right to press for further progress to come to the final agreement. It is clear that the European Union has demanded that Serbia can only become a member of the EU if it reaches what is called a comprehensive, final, legally binding agreement on normalization with Kosovo. Mr. Biden and others have made clear that that means recognition of Kosovo and that the process should be recognition-centered. And that is an achievement of the politicians recently in Kosovo, that they have managed to move the process more towards that aim, rather than concluding more and more little agreements on this or that other specific aspect. However, so, Marc, you have written in your piece that you published about this agreement that it is again that the geostrategic calculations of the great powers seem to be not in favor of Kosovo, because although we thought that with the Russian-Ukrainian war and Kosovo lining up with Ukraine
most people thought that the geostrategic moment is in our favor. But in fact, what you've written is quite a cold shower, saying that because the public opinion in Serbia is so pro-Russian, EU and the US are so worried and wanting to take back this public opinion to be in Europe, that they are more ready to give concessions to Serbia than they are ready to accommodate Kosovo, which is anyway pro-European and pro-American. This is definitely a risk. The European Union and the Americans have followed them, are trying to put a clear choice to Serbia. Are you with us? Are you part of the West? Do you share the values of the European Union? Then you should take a clear position on Kosovo. But also then it is felt we need to offer, the EU needs to offer a clear perspective of membership. That's why the process of fulfilling the condition of full normalization between Serbia and Kosovo is now being accelerated. And that is why Kosovo has also come under increasing pressure not to frustrate this process. This is really the first time that Kosovo is, in principle, in a good strategic position, because Serbia has to give something that is very, very difficult. It has to remove the part from its constitution that claims that Kosovo is an integral part of Serbia, and it has to recognize Kosovo. So the big concession has to come from them, and that is very, very difficult. But in order for this imbalance in favor of Kosovo to persist, Kosovo has to participate constructively in the negotiations. Okay, but it's interesting that you say that there's pressure on Serbia to remove Kosovo from its constitution, but this is not in the text of the agreement. Recognition is also not in the text of the agreement. On the other hand, Mark, there is obvious request for Kosovo to protect more and more, give official status to Orthodox Church. There's request for Kosovo to basically implement the association agreement, which is so controversial in Kosovo. From where we're sitting, it feels like the pressure is more on Kosovo and more obvious and eloquent by EU and US than there is on Serbia to recognize Kosovo. I think the European Union and the American partners would be very wise to avoid a situation where the impression you have just told us about would be reinforced. If Kosovo constructively engages in all the parts of this initial agreement on the way towards full normalization, then Serbia cannot hide between the argument that Kosovo is obstructing process, and therefore the recognition issue doesn't really arise as yet. The good thing that has occurred is that the EU and the US, remember the Biden letter which was just repeated, have confirmed that the aim overall remains full recognition. They call it a recognition-centered approach in the further negotiations on normalization. So that is actually very helpful, and that was really the first time in the Biden letter a year or so ago that it was said so clearly. I that know, really... but this isn't in the in this March agreement. There is no recognition-centered approach. Would you agree or disagree? Well, this agreement, everybody knows, and the Americans just said it again yesterday, is not in itself about formal legal recognition, but it comes quite close. It requires that Serbia treats Kosovo on the basis of the sovereign equality of states. That is a very major sentence. And then it requires that Serbia treats Kosovo in accordance with the purposes and principles of the UN Charter, including non-use of force or no threats of the use of force. Mark, are you saying we didn't have that so far in other agreements? That wasn't obvious? No, that wasn't so express. We would argue, Kosovo would argue, that of course it is already protected by the legal principles that protect any state from the threat or use of force or challenges to its integrity
or other steps, and that disputes between states can only be settled by peaceful means. But this agreement requires Serbia now formally to accept that all these rules of international law apply to Kosovo. And that is the big shift, that Serbia has to accept that this is now a relation between states, an international relationship. It even has to exchange diplomatic missions. They are called permanent missions rather than embassies, but they are embassies in all but name. So it has to confirm, in fact, to treat Kosovo as a state with which it pursues normalization. That is a big change, and that is why Kosovo would be interested in this agreement at this point. Clearly you see the glass half full, but the critics of this agreement in Kosovo have said that with this agreement, Kurti has signed exactly what he promised he wouldn't: the formation and implementation of the association agreement. What do you say to that? Well, I invite the critics, first of all, to recall that it was a different government that in 2013 signed the first Brussels agreement that promised this association. Therefore, it's perhaps slightly disingenuous now to complain about it. But again, this and perhaps previous governments have been successful in moving the debate on. If you look at the agreement, and it would be useful for the critics to actually read it carefully, we'll see that the word association of Serb majority municipalities does not appear in the agreement. Instead, there is a different concept which relates to cooperative measures of cooperation amongst the Serb community, which essentially can be accommodated within Kosovo law. But Marc, association may not be mentioned, but maybe it will be in the implementing parts, and also there's an explicit mention of other agreements that have been reached have to be implemented, and association is in the other agreements. So how can we explain that the association word isn't, but the agreement must be implemented? Well, the fight on that issue continues because the implementation provisions are still to be negotiated. And I'm sure that Serbia would argue that even under this text, Kosovo has to fulfill the 2013 agreement to the full. An agreement that, of course, Kosovo ratified, but Serbia hasn't, and an agreement that has many other provisions which Serbia too has not fulfilled. So that would be the one aspect, but I think Kosovo might argue slightly differently. There is the 2013 agreement. That agreement, along with all others, is still in existence, but now we have a new agreement. This basic agreement on the path towards normalization. And that agreement defines how we understand and see this previous obligation. And it no longer calls it an association of Serb majority municipalities. It no longer offers all the elements that were previously discussed, but it has a much more modest vision of cooperation amongst municipalities for the purpose of service delivery. And this has already been possible in Kosovo law for a long time, under the constitution and under the law of local self-government. So there is a change in this present text, and Kosovo will still have to fight and to argue to say that, therefore, we need to interpret the obligation to implement previous agreements now in the light and according to the language used in this present agreement. Okay, but now with the hat of a professor of law in international court that you teach in Cambridge, with that hat on, can you tell me, is Kosovo right to fear that the association will become a Republika Srpska in the future? I just want to remind you that when we talk to people that did Dayton, when you talk to them today, they said we never envisaged that our agreement would be still in place 30 years on.
we never envisaged this would happen. So we are talking today, Marc, you've been involved almost now 2 decades. If you and me talk in 2 decades' time, are we to fear that in the future it can turn into a Republika Srpska? Republika Srpska is a very, very bad example that should never have been adopted in that form. It sealed the division of Bosnia, even if the state of Bosnia as a whole continued. No such thing is being proposed, even under the terms of the 2013 agreement. But Kosovo is right to insist that cooperation amongst municipalities must not ever lead to the creation of a third layer of government within the state, between municipal, local self-government and the government of Kosovo. And that is where this new agreement is helpful, because it clarifies that we are talking about municipalities cooperating in implementing the authority they already have as a municipality. And therefore, there's no new authority added to them, other than the possibility to coordinate what they do together. And Kosovo will, I would guess, insist quite strongly in the implementation talks that this is the true meaning of what previously was called the association. And one more thing that Kosovo wants here is for this, whatever form of self-management does not include only Serbian municipalities. Do you think it's at all realistic that Kosovo will be listened to in whatever future, that other municipalities would be allowed in, when Serbs clearly want the Serbian municipalities only in this association? I think Kosovo's experience in the past has been, if it says no and does nothing, in the end, a solution it does not want to have will be imposed upon it. It is much better for Kosovo to go out and offer its own visions and proposals. Mm-hmm. And so it should be in relation to the fact that, yes, we all know Kosovo will not be let off having to have some mechanism of coordination amongst municipalities. It really can't, not only due to the Brussels Agreement of 2013, but due to its own law, which already provides for the opportunities of any municipalities to come together and coordinate their action. But Kosovo can phrase and formulate its own proposal how this might be done, and it should now draft such a proposal, I think. And that could be framed in a way that it applies to any municipalities where a national minority is a local majority. Those municipalities can come together and form a mechanism of coordination. In principle, that could therefore also apply to other municipalities, although I think at the moment there's only one other ethnic group that is the majority in a municipality, which is, I think, the Turkish community. Yes. But it's only one community, and therefore it's unlikely that they will form an association at the moment. But it's interesting that I'm still wanting to discuss this association, because this is the Achilles heel, the way it's experienced in Kosovo. And it's incredible that you find what you just said, that when it was signed in 2013 and 15, it wasn't so bad. It was never meant to be that bad as Republika Srpska. In that respect, am I hearing right that you don't think this was a bad agreement to have signed, even the previous governments, 2013, 2015? I would never have signed such an agreement. You wouldn't? Given that it is there, one has to deal with it. Okay, why? Very interesting. Why wouldn't you have signed such an agreement? Because we had already come through the Rambujesë and the Ahtisaari process, and there it was noted that there would be no mechanism of that kind necessary. But given that it has been signed, what we have to remember is that international agreements or agreements are not binding on the government that is in charge at the day of the signing, but they are binding on the state, and the obligations continue. Okay, so can I push you a little bit here? On international law, that may be the case, but this government promised, it was its electoral promise, that
it will reverse this process. This was a key point in their program. So what would you say to voters who say, but you promised us, we voted you, because you would do it differently. You would undo, you promised us to undo the association agreement. So what would you tell voters? Well, I'm not the government, and I do not speak for the government. Yeah. I would point to the fact, though, just as an outside observer, that what is now being discussed is no longer the association, but it's something different and something even less involving for Kosovo. Mm-hmm. So to that extent, the present government has had a success in pushing back the simple demand that Kosovo has to, in particular, implement this 2013 agreement, whereas Serbia hasn't implemented many of the other agreements or even other parts of the 2030 agreement. So there has been a success on the part, perhaps also of previous governments and this government, in persuading the drafters of the present text to change the outlook and offer a vision of this cooperation mechanism amongst municipalities that is softer. Belgrade is still disputing that. They are still hoping that Kosovo will remain under pressure to implement the 2013 agreement. But that is why this text is quite helpful. It does reflect that it has been possible to move on. And that, I think, is an argument that the present government can use to satisfy its voters, to say, we have actually managed to reverse, to some extent, what was agreed before. It's not us who agreed it, but we have managed to turn it into something which, as we promised, would be entirely consistent with Kosovo's constitution, the ruling of the Constitutional Court, and the existing law on municipal government. And one thing, when you talk about reversal, we managed to reverse this as a Kosovo team, but we have not managed to reverse the part about the Serb Orthodox Church in Article 7, which majority of people here thought it was resolved with the Ahtisaari Agreement. The Ahtisaari Agreement had a particular package about the protection of Serbian Orthodox Church. Now, again, it becomes part of this agreement. Why? First of all, again, let me refine what I just said on the issue of the association. Kosovo has managed to achieve language on this issue which is better than what we had in 2013. But I think one has to say the battle is not over. Serbia will continue to argue in the upcoming talks that implementation should be according to the earlier agreement. And therefore, it is very important for Kosovo to come together and genuinely reflect that it can offer a vision for cooperation that is not Srpska, that is modest, but that does give a genuine way of municipal cooperation, which is already and has for 15 years been provided for in Kosovo's own law. That point has to be made, and then Kosovo can offer a genuine vision how it thinks that can be achieved, that will be resisted by Serbia, but it has to buy the goodwill and the cooperation of the facilitators of the US and others to show that it's not just going to ignore this point. It is going to comply with its commitment now under the new agreement, which is far better than we had before. On religious communities, you are entirely right. This issue was exhaustively negotiated in the Ahtisaari process, and the Serb Orthodox Church has received guarantees that are very extensive indeed. If I was the Serb Orthodox Church, I would be very hesitant to reopen these provisions, because these provisions were agreed in the aftermath of war, after the 2004 riots, when Serb Orthodox installations had been damaged and vandalized, to offer a maximum level of protection. The kind of level of protection that under other circumstances I think would be unusual. If there are practical issues that the Serb Orthodox Church wishes to raise, my suggestion would be to listen to them and see what they are. The essence, though, is it should be the Serb Orthodox Church as a participant
and a member of the political community of Kosovo. Kosovo should be open, and has been open, to have discussions with the church. It has had a budget to help restore and maintain the monasteries and other facilities that the Serb Orthodox Church, perhaps under direction from Belgrade, has not been able to draw on. And Kosovo should try to see to what extent it will be possible to have a direct dialogue with the church authorities. That, I think, would be a very good thing. And I cannot see that any Kosovo government would resist that. And I would try to move the process towards that aim. The other aspect is that even the Ahtisaari deal had certain requirements that the Orthodox Church too is meant to fulfill. For instance, there's meant to be encouragement of sharing the cultural heritage of the churches with tourism, scientists, scholars, and perhaps also with the local communities who are now entirely isolated from the church. Kosovo has an interest to have a dialogue with the church, how one can move to a more cooperative, a more normal relationship. So I would use the fact that this issue arises in the context of the implementation talks to try and really focus on the church itself rather than Belgrade, and that, after all, is the topic, the church. Be open to things that the church feels in practical terms it needs to fulfill its religious mission. Perhaps there are issues Kosovo can do to help. And at the same time also raise the other side of the coin, and that is that the church has not always been sufficiently forthcoming in fulfilling its part of the bargain, which is to help making the cultural heritage of the Serb Orthodox Church in Kosovo, making it also part of Kosovo, and indeed it is partially world cultural heritage, opening it up to tourism, other peoples to enjoy and cherish this heritage, which of course is maintained and primarily allocated to the Serb Orthodox Church. It is principally its heritage, but it's also part of Kosovo's history. In the end of the day, in practice, what's happening in the field is that Serbs are less integrated than ever since the barricade crisis in October, where they resigned. So in the light of the fact that Serbs have pulled out from institutions, is the brightest spot or the side effect of this agreement more as a peace treaty? Because that's the most important part, although we didn't think that in 2023 we would be talking about that. But nevertheless, considering that Serbia actually formally offered to send troops and talked about sending troops to Kosovo in October, November, when the tensions were high, shall we say this is more of a peace treaty than anything else, this agreement? It is exactly what it says on the tin. It is exactly what it says in the title. It is a path to normalization. Between normal states, you do not have the threat of the use of force. You settle all disputes peacefully, and you develop good neighborly relations. That is exactly what this agreement has forced Serbia to accept expressly, or will have done if both sides eventually sign it. But so in the end, it is a major progress, and it should also give more confidence to members of all communities in Kosovo, including the Serb community, that it can accommodate its life through working with the Kosovo institutions, not with Serbia in the future. There is a place for all communities in Kosovo. There is a place for the ethnic Serb community in Kosovo. And over time, it has to become clear that engagement with the Kosovo authorities, rather than reliance on Serbs, is the way forward within this context of good neighborly relations between Kosovo and Serbia. But in the end of the day, if I have to describe with one sentence what Kosovo was hoping to achieve with this agreement was, although it knew that you have to fulfill the association agreement because someone else has signed it before this government, nevertheless, it was hoping that chronologically, we're going to get some form of
de facto recognition before you form the association. The bitter moment now is that there is a belief that Serbia will not recognize neither de facto nor de jure, while Kosovo will have to form some sort of association. Are we wrong to see it like this? You are wrong. The essence of the agreement is that it provides something like de facto recognition. Mm-hmm. It forces Serbia to accept that it has to treat Kosovo like a state. You cannot threaten the use of force against another state. You have to treat it according to the principle of sovereign equality. So Kosovo gets that which you have just described in this deal. Previously, already it was obliged to address the association issue, but even there, this deal is helpful because it reframes this as a much less involving aim of allowing functional cooperation. And that's what the Kosovo law says already, functional cooperation between municipalities. And this is focused, according to this new text, on service delivery, i.e. some practical issues that the municipalities are already addressing. So there are helpful pointers in the text that has now been determined to be final and definite. And that is something that will make it more difficult, I think, for Serbia to simply insist on implementing earlier agreements. So to answer your question in a word, this offers elements of de facto recognition, and it tames the issue of the association and allows Kosovo, at least now in the implementation talks, to insist that that issue has to be handled in a way fully compliant with Kosovo's law and constitution. Great. I'm glad you're proving me wrong in this sense, because this is the worst fear in Kosovo. But then looking ahead, in the next months ahead, what happens, Marc, if one of the parties to this contract, as this is how they refer to here, do not sign the agreement? And let's assume that this is Serbia, because Kosovo has said already that it will sign. What happens if Serbia doesn't sign or agree to it? Will it be tolerated? Well, it will at least be clear that it was one side only, that it was Serbia which refused. Circumstances over the past years have somehow allowed the international community to paint Kosovo as the problem, because that was convenient in view of the other geopolitical aims and pressures they were trying to address. But Kosovo has now taken a really constructive turn to say, well, the agreement that we have now accepted in principle is not easy for us, but we entirely, fully accept it. We will implement everything in it. And we are willing, in a really constructive way, to come to the next round of negotiations about implementation, to offer our vision for the first time, really, to offer our own text as to what we are going to do and can deliver. And we are serious about it. The Serbian side has already returned to Belgrade, I think, and said they will never deliver one of the parts of the agreement, which is to facilitate UN membership for Kosovo. If they come to that point when we are ready to sign the agreement formally, they disown the agreement, I think they will be much more isolated than they are at the moment. And the EU will have the feeling that they tried to help generate a circumstance that will allow Serbia to join into the community of values of the EU and be part, really, of Europe. And they will find themselves quite heavily isolated. Kosovo will then no longer be blamed, and its path into Europe cannot be obstructed by Serbia. And final question, because you were so involved in Rambujesë time when, again, we were in a situation when Kosovo signed, Serbia didn't. How do you see Kurti's transitional arc to having become from a person who was quite radical compared to other politicians in regards to dialogue with Serbia and who was even against signing of a Rambujesë agreement, to be the one today who, without a fuss, said immediately he would sign?
with the beginning of negotiation. How do you see that transformational arc? I'm not a political commentator. As a lawyer, all I can say is that the circumstance where Serbia did not sign Rambujesë and Kosovo did is the circumstance that allowed for NATO's involvement to the extent which in the end brought about independence of Kosovo as a matter of fact. A fact that nobody can remove now. I agree. And similarly, in Ahtisaari, we had a comprehensive proposal that Serbia negotiated for whatever it was, 2 years or so, and then in the end did not accept. The result was that Kosovo could declare independence with the support of its friends and allies and attract recognition from more than half of the states of the world, which is a very great achievement given that normally states refuse to accept secession. Look at the Catalans, look at other cases throughout history where an attempt to become independent without the support of the central government has been quashed, has been destroyed. That hasn't been the case here. That is a huge achievement for Kosovo. The fact that a government that previously has been hesitant engages constructively, I think, shows that the lesson, if you are the side that obstructs, you are likely to be confronted with a result that is not as good as if you had tried to help shape the result. That, I think, is a helpful lesson. And my impression is that the present government, like others, is working hard to offer constructive ways to safeguard Kosovo's interests in this process. There's no discussion about giving up what Kosovo needs to have. But there is also perhaps an emerging sense that Kosovo can give what it can give without risking its sovereignty and the achievements of its difficult history in order to move the process forward, either through agreement or by making it clear who is ready to agree and who is obstructing the process. Marc Weller, thanks a lot for the interview and thanks for counseling Kosovo through all of these historical points, and I hope you will be our counsel in next agreements to come. Thank you very much. Thank you so much. E ndigjuam çka pat me thonë Marc Weller nga Anglia, tash po kthehem në Prishtinë. Naim, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Çfarë note ja kishe dhënë kësaj marrëveshjes që nënshkru së fundi, prej 1 deri në 10, sipas teje? Është vështirë të jepet notë, veç mos të harrojmë po të kishte qenë një marrëveshje, një tentim marrëveshje mes miqësh, do ta vlerësoni me më shumë kurajo, edhe nganjëherë edhe kur janë shumë të mira mes miqësh i vlerësojmë si të mira për shkak miqësisë, po kjo është marrëveshje mes armiqës ose jo miqësh, mes dy shteteve të cilat janë në konflikt historikisht, mes dy popujve që janë në konflikt historikisht dhe nuk duhet të marrim notat, më shumë duhet të vlerësojmë se çfarë do të përfitojmë nga kjo marrëveshje e çfarë do të mbetet mungu nga kjo marrëveshje. Atëherë me pyet dikush plani franko-gjerman, a zgjidh ndaj problem, nëse po bëhem pragmatik, çfarë probleme zgjidh plani franko-gjerman me këtë marrëveshje të parë një herë? Janë dy pozicione, se çfarë do duhet zgjidh kjo marrëveshje dhe si do duhet bëhet që të zgjidh këto dy procese. Pritet nga teksti i kësaj marrëveshje janë që të zgjidh problemin e veriut, të zgjidh problemet bilaterale mes Kosovës dhe Serbisë, të vendosë një marrëdhënie normale komunikimi bilateral mes Kosovës dhe Serbisë dhe të zgjidh çështjet që kanë mbet peng për Kosovën për avancimin e statusit shtetësisë ndërkombëtare të Kosovës. Nuk po flasim për shtetësinë e brendshme, shtetësinë ndërkombëtare që kanë të bëjnë me njohjet, me marrjen e njohjeve, antarësimin e organizatave ndërkombëtare, hapjen e rrugës për marrjen e statusit kandidatit për shtet për BE, antarësimin e Këshillit të Evropës dhe hapjen e rrugës për antarësim në NATO. Këto janë parametrat që gjuha e kësaj marrëveshje duhet të zgjidh. E si të zgjidh dhe ato të zgjidh, mbetet shumë punë për të bërë.
Mirë, Naim, unë në fillim e tregova historinë e Markut që ka këshillu në kohën e Rambujesë dhe Atisarit, po për njerë që se din, ti ke qenë hulumtues i grupit krizave në kohën e Atisarit, edhe keni prodhu shumë raporte që i kanë parapri pavarësisë Kosovës. Me dashtë me aboni trajektore Kosovës, çfarë ka qenë paketa Atisarit me çka po na afron që kjo marrëveshje, a duhet me këshyr me naj eufori, a kemi naj moment epik historik prej qëta tutje me qëtë marrëveshje, apo është reciklim i një procesi veç nisun që 10 vjetë me dialog? Konfliktet e pasgjedhura mbesten të ricikluar. Të më thënë, konflikti pasgjedhur mbetet të ricikluar, që nga koha e bombardimit NATO-s, largimit të ushtrisë sërbe, po çka është ricikluar është pavarësia e Kosovës. Në 2008, më falë, ose 7 dhe 8, është kërku Kosovës, është qiptarëve të Kosovës, të negociojnë me Serbinë për të kriju një shtet, një identitet. Dhe është kriju kjo me Artisarin. Po kjo është kriju e pabarabart me këte, dhe është ndërkombëtarisht e pa kompletuar. Tash po i kërkohet negociata mes këtyre 2 shteteve, entiteteve. Nuk po i kërkohet mes përfaqësuesve shqiptar dhe shtetit të Serbisë, po i kërkohet mes Republikës Kosovës dhe shtetit të Serbisë. Mirë, jetu thonë diçka shumë transishme, se ka kritik që po thojnë nuk është mes 2 shteteve, është mes 2 polve. Jo, kjo është mes 2 shteteve. Mes 2 shteteve. Kosova dhe Serbia, path to normalization mes 2 shteteve. Dhe kjo definicion mes 2 shtete më së miri shihet ku i kërkohet Kosovës të bëj vendimet e vështira për shtetësinë për të ardhmen e vetë. Nuk po kërkohet shqiptarëve, përfaqësuesve shqiptar të Kosovës që të bëjnë marrëveshje me Serbinë për të afërmësuar shtetësinë. Është për shtetet Kosovës po i kërkohet kompromis, po i kërkohet dialog. Dhe ky është dallimi i madh me Vjenën. Çështja tjetër që është shumë e rëndësishme me Vjenën, e cila është praktikë më e etabluar për politikën kosovare, është që pavarësisht a do të ndodhë marrëveshja, as do të ndodhë marrëveshja. Çdo dokument i derivuar ndërkombëtar nga negociatat është bë material pune i Kosovës, atëherë përfaqësuesve të Kosovës e tash shtetit Kosovës, me miqtë e saj ndërkombëtar, i cili ka krijuar proces paralel për konsolidimin e shtetësisë Kosovës. Edhe te kjo marrëveshje që thash segmentin e dytë, për kufizimi gjysor i marrëveshjes është shumë i mirë, po do të materializohet, do të varet edhe nga aftësia e Kosovës për të mobilizuar miqtë e saj ndërkombëtar, sikur pas pavarësisë në Kosovë, pas Artisarit, për të arritur qëllimet e marrëveshjes dhe qëllimet e veta dhe të marrëveshjes definuar aty, siç janë njohja e peshqes, hapja antarësimin e organizatave ndërkombëtare. Dhe këto nuk do ndodhen me automatizëm me nënshkrimin e marrëveshjes apo me dëshirën e Serbisë. Ti po thu, ti e tu i përmen 2 gjana, njohja e peshqes, në cilën edhe është i bazum raporti arshëm që po e publikoni këtë javë i grupit për Ballkan, po na nuk e shohim kërkon na njohjen e peshqes në ç't marrëveshje. Nuk ka as, shiko, sovraniteti, integriteti territorial, përfaqësimi i barabartë, mos përfaqësimi i palës në të parë s'ka qenë as në Artisari, as në dokumentin e Vjenës. Në fakt, dokumenti statusit Vjenës është 2 faqesh aneks të cilën se ka pas Serbia së Kosova deri në momentet e fundit. Tani flasim për gjuhë të sovranitetit ndërkombëtar për 2 entitetet barabarta. Dhe kjo e definon konform ligjit ndërkombëtar, traktateve, definon marrëdhënien mes 2 shteteve. Ka shumë sfida këtu. A du mu brengos që për shkak kësaj gjuhe është arsyeja pse nuk e ka nënshkru fuqiçi marrëveshjen. A duam na mu brengos që s'na ka trajtuar si shtet, se s'e ka nënshkru? Me sa e di unë, ajo ka qenë vetëm me inicimi i marrëveshjes, sepse marrëveshja do të nënshkruhet si e tillë, si komplete, bashkë me aneksin. E nëse pala, nëse nuk e nënshkruajnë formalisht në një summit apo një kuvendoset, varësisht kuvendoset të mbahet, atëherë duhet flasim për dështimet e procesit marrëveshjes. Tash jemi në blugun e negociatave, të shohim çfarë do ndodh me 18 dhe 24, po parametrat janë që janë të mirë dhe do të jetë mëkat i madh, dështim i madh
për dy vendet, fillimisht Kosovën e Serbinë, po edhe bëjën që nëse nuk kemi marrëveshje. Dhe pas marrëveshjes do të kemi një proces të gjatë, kompleks, ndërkombëtar, të cilin Kosova duhet të materializojë, të vjel benefitet, përfitimet nga gjuha e kësaj marrëveshje, e cila domosdo do të sjellë nëse punohet drejt dhe mirë, dhe domosdo do ta vendosë Kosovën në stat tjetër. Gjuha, diskursi se nuk ka njohje reciproke kështu, që është shumë e vërtet, që nuk e ka në mënyrë eksplicite njohjen, është gjuhë të cilën deri më sot nuk ka ekzistuar në asnjë dokument propozim marrëveshje. Ka pas letra të zyrtarëve të lartë, ka pas mbështetje dhe ka mbështetje ende për diçka të tillë. Po edhe në gjuhën ndërkombëtare, në ligjin ndërkombëtar, edhe kjo marrëveshje do të quhet marrëveshje e bazuar në njohje reciproke, për shkak të gjuhës, po nuk është njohje reciproke. Dhe prapë them, efekti i marrëveshjes do të varet nga implementimi dhe suksesi i Kosovës për të mobilizuar miqtë e saj për ta ndihmuar Kosovën në qëllimet e vetë. Po efekti do të varet nga ajo çka bën Kosova për ta shëtutje. Si institut ju jepni rekomandime për çka me bu një qeveri, jepni drejtim politikave, me ju pyet sot çka është rekomandimi juaj për qeverinë e Kosovës prej tash e tutje lidhur me këtë marrëveshje që me pas sukses, sepse po thu prap na mujm këtë marrëveshje me qenë e padobishme nëse nuk i bojmë potezat e duhun për tash e tutje, qysh ishim dashur mi bo potezat e duhun? Po është dokumenti shumë i mirë, po nëse mbetet dokumenti i fjetër, nuk do t'i arrijë qëllimet e veta, sepse nuk e ka gjuhën eksplicite në të njohjes reciproke, do të thotë. Pas do të varet nga mënyra e miratimit të kësaj marrëveshje në Serbi në veçanti, po edhe në Kosovë. Por thelbi i politikës në këtë proces është që krahas negociatave, duke e përmbushur aneksin dhe qëllimet e marrëveshjes, formësimin e marrëveshjes, siç e thash është mes armiqësh, nuk do të jetë kurrë ideal, nuk do të jetë më i miri, është që të kemi zhvillim të politikave paralele me miqt. Që tash duhet kemi një dialog, duhet ketë një dialog strategjik politik me miqt e Kosovës. Zhvillim i politikave paralele me miq, po më pëlqen çu shpejt definom. Hajde veç a mundni me çu matutje që çka po nënkupton kjo? Kjo nënkupton një dialog me Quintin, apo me Shëban, me Gjermaninë dhe Anglinë, ke 4-5 partnerë, me cilët krahas bërjes së planit edhe implementimit të saj koordinon veprime ku do të shkosh bashkë me të. Negociatorët e Maqedonisë Veriut thonë suksesin me marrëveshjen e Prespa se kur kemi bë planin ton, plan të miqve ndërkombëtar. Edhe plan të forcave të mëdha ndërkombëtare. Tash ky plan duhet ta bëjmë në atë mënyrë në komunikim me miqtë ndërkombëtar që të jetë plan edhe i tyre, i cili do të ndikojë në zhvillimet e mbrojtshme, sidomos në veri, dhe i cili do të ndikojë në mbështetjen amerikane, gjermane, franceze, italiane, angleze në procesin e antarësimit në organizatat. Shumë interesant, që po thu do të ndikojë në mbështetjen e tyre. A se kemi na? Jo, by default nuk është. Dhe nuk do të jetë dinamike vetvetiu. Thash edhe një herë, ky është mësimi pas artisarit, pas Vjenës. Se kemi pas një proces masiv ndërkombëtar për ta mbështetur Kosovën në antarësim në organizata ndërkombëtare. Edhe pas marrëveshjes 2013 ka pas antarësim në organizata ndërkombëtare. Domethënë Kosova ka dështu brenda të artikuloj mirë atë, por në politikën e jashtme ka pas suksese të mëdha. Dhe ky mbetet, ky do të jetë. Kur ka pas suksese të mëdha? Për cilën fazë të fol? Kur kemi pas 100 njohjet e para. Po mirë, po ato 100 njohje nuk janë rrit nga Kosova vet, apo me faktin që e ka pranuar artisarin. Ato 100 njohje janë rrit me bashkëpundim. A muj me fol edhe për kur spatëm suksese në diplomacinë ndërkombëtare? Po, ka vazhdimisht ka shumë pak, edhe sidomos me fillimin e krizave të mbrëmshme vendore, kanë artikuluar edhe në dështimin e jashtëm. Dhe këto pas vitit 2015, kanë qenë dështimet një pasnjëshme, qeverive një pasnjëshme, domethënë nuk dhe ja ku jemi. Mirë po, është një moment i artë
për qeverinë e Republikës Kosovës që me këtë plan të artikuloj një agendë të re ndërkombëtare për Kosovën. Mirë. Çka është agenda e re ndërkombëtare për Kosovën? Agenda e re ndërkombëtare është që e vendos dialogun, nuk e bën më epicentër të proceseve të antarësimit në organizatët ndërkombëtare apo të ndërtimit të agendave tjera, implementimin e marrëveshjeve, implementimin e asociacionit, çështjeve që lidhen me kishën, me automatizëm të e bën agendë për antarësim në Këshillin të Evropës. Duke e njohur sovranitetin, duke artikuluar mirë të takeaways, që të thonënat gjuhën e marrëveshjes, të artikulon një agendë me SHBA-n për të ndihmuar për të marrë njohje në Afrikë, në Amerikë Latine, kështu me radhë. Mirë. Duke nxjerrë këtë marrëveshje që njëra tjetrën e njohin sovranitetin e respektojnë jurisdiksionin njëra tjetrës, ti me automatizëm e ul peshën e rezolutës 1244 dhe me automatizëm bëhesh ligjërisht i gatshëm që të futesh në proces të PFP-s për NATO. Me automatizëm partnershipi për paqe i NATO. Apo nolim që na e kena ditë moti, na e kemi një detaj vogël. Me marrëveshjen dhe implementimin e saj, duhet të mobilizosh vendet mbështese në BE që në dhjetor apo në mars vitit ardhshëm të marrë statusin e kandidatit. Dhe ajo qeveri dhe lider që i përmbush këto qëllime të politikës së jashtme, të konsolidimit ndërkombëtar të Kosovës, mendoj që do ta bëj arritjen më të madhe pas shpalljes pavarësisë. Mirë, po neve që dhe kjo është tani mundësia, dhe kjo është procesi cilin e kemi në dorë, që ka shumë vështirësi, ka shumë të meta, ka shumë të panjohura, po të panjohurat eliminohen apo më shumë të njohura bën gjatë procesit, gjatë dinamikës së implementimit të këtij procesi. Mirë, që disa vjet, ndoshta më shumë se 5 vjet, që ta partnerët miq tonë na thonë bëni ju statutin e asociacionit të komunave serbe, që ashtu qysh ju dëni edhe qysh ju përshtatet kushtetutës t'juj, ata e kërkojnë këtë që ja kërkojnë disa qeverive, 4-5 qeverive të ndryshme, asnjëna se bën. Na e kemi ditë që kjo na është kërku. Tash nuk e kemi bo. Kjo ka më na u kërku për Këshillin të Evropës. Shihet që me këtë marrëveshje asociacioni është pjesë që na duhet me përmbush, edhe pjesa më e dhëmshme pas interpretimit të kësaj marrëveshjes, më e dhëmshme për popullatën shqiptare këtu që ka përjetu këtë marrëveshje. Çka është propozimi jot? Çka me bo lidhur me asociacionin e pastaj po shkojmë te pyetjen për kishat. Qysh me vepru pragmatisht, në mënyrë pragmatike, pa e rreziku Kosovën edhe funksionimin e saj si shtet? Ky diskursi rrezikimi i Kosovës, Republika Serbe, janë rezultati një betejë ndërpolitike në Kosovë. Nuk janë fakte të proceseve politike. Janë instrumente të përdora politikisht kundër njëri tjetrit, prej 2015-16 këndej dhe nuk kanë rezultuar. Domen më të madhe këto procese, këto konflikte politike kanë bërë që kanë humbë vizionin, kanë bërë Kosovën të humbë vizionin politik, qartësinë se ku don qëllimet e veta, që ku don të rri, dhe kam pa edhe ambasadorin anglez i cili më së miri e artikulon këtë. Ku është qëllimi, ku është vizioni, pas 5 vitër, 10 vitër. Po, veç ambasadori anglez ka qenë këtu, kur para 5 vjetëve është tentu gjithçka me u kalu edhe gjykata speciale, edhe asociacioni, edhe të gjitha. Nuk di në atë fazë ka mujt më bo Republika Serbe. Jo, s'ka mujt më bo. Jo, tash, ka defekte marrëveshja e 2015-ës, po jo, marrëveshja e 2013-ës i përcakton strukturën e asociacionit, po njëra pikë është në ngjashmëri me Asociacionin e Komunave të Kosovës. Full stop. E masnej? Qysh u bo ekzekutive? Qysh u bo me të drejta ekzekutive? 2015-ës ka një devije, por është thirrje kushtetuese aty. Dhe por, është e vërtetë që në 2015-ën ka një devijim të asaj. Mirë po. Çka me bo tash? 2023, Naim, po shkojmë për para. Politika që sa vite, një të mire ka bë që ka bind faktorin ndërkombëtar, që nuk do të ketë implementim të asociacion pa marrëveshje finale me Serbinë. Dhe kjo është pajtimi ndërkombëtar, është që asociacioni bëhet me këtë marrëveshje, me një marrëveshje me Serbinë, dhe kjo është e mira. Tani, asociacioni do të mbetet në agjendën kombëtare. Edhe Kosovës po i afrohet diçka shumë e rëndësishme, të bëjë asociacionin në kuadër të një marrëveshje normalizimi.
që përfitimet do t'janë më të mëdha se Po sa që normalizimi, nalo që tu çtu flen lepuri Naim, po që është asociacioni pjesë e një marrëveshje për normalizim, po jo me dhe mos marrëveshje përfundimtare. Jo me dhe mos, duket. Jo, por nëse pret për marrëveshje përfundimtare, ndoshta duhet të presim edhe për shumë vite, dhe Republika e Kosovës në këtë stad të zhvillimit nuk pret. Republika e Kosovës ka nevojë, interes që të marrë të drejtën për aplikim në të statusin e kandidatit, të antarësohet në Këshillin e Evropës dhe kështu me radhë. Dhe këto janë kritere të ndërkombëtare. Secila prej tyre mundet mu arrit pa njohjen e 5 veneve shtete. A mundet? Tash, politika ndërkombëtare është sekuencë e zhvillimeve hapave. Nëse kemi marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës, nëse BE-ja del dhe thot dhe vendos në dokumentet zyrtare që Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje normalizimi, legally binding, ligjërisht obligueshme, konform gjuhës së BE-s. Nëse marrëveshja implementohet, jam i bindur që do të kemi lëvizje të mëdha të vendeve në mosnjohëse. Politika ndërkombëtare është një grumbull mekanizmash dhëmzorësh, e cila njëra dhe tjetrën lëviz. Po edhe për mbrapsht e lëviz, dhe kur e pa në 2-3 vitet e fundit, kur na ecën gjërat mbrapsht, na lëviz edhe të mbrapsht dhëmzorët, e tani kemi mundësinë të lëvizim të para dhëmzorët e politikës jashtme, të bëjnë ta përmbyll këtë mandatin e saj normalizimit, që Gjermania, Franca, përmes një konferencë të ndihmojnë marrjen e njohjeve tjera, që shtetet e tyre, ministritë e jashtme në Këshillit e Evropës do të përkrajnë aplikimin e Kosovës e kështu me radhë. Dhe po, Kosovës i kërkohet implementimi i asociacionit, rregullimi i statusit të kishës ortodokse sërbe, po gjithnjë në konform standardeve të BE-s. Mirë, a si bon krej standardet e BE-s me atisarin, a si a ofrum kishës ortodokse sërbe të drejtat kohë gjatë garantume me qatë paket? Pse kemi nevojë prap me folë për statusin e kishës sërbe? Është pjesë e një marrëveshje ndërshtetërore mes dy vendeve, e cilën Serbia njëra palë kërkon të definohen më mirë përmes një traktati ndërshtetëror. Dhe ky ka qenë edhe qëllimi i Vjenës, që të ketë një marrëveshje mes traktat ndërkombëtar të formësimit të Republikës së Kosovës dhe për drejtave të sërbëve apo kishës që Kosovë, që nuk është e ka statusin artisare, nuk e ka statusin e një marrëveshje ndërkombëtare. Dhe tani po kërkohet një marrëveshje ndërkombëtare mes Serbisë dhe Kosovës, të cila i rregullon marrëdhëniet bilaterale dhe drejtat e obligimet njëra tjetrës. Jo në raket se ata s'po na rregullojnë neve statusin e xhamive. Na veç na aty. Njëra tjetrës. Kjo në marrëveshjen ndërkombëtare është konform njëra tjetrës, se shkruan një asnjëra palë të respektojë sovranitetin. Gjuha është aty. Dhe një marrëveshje të tillë, të cilën e miraton BE-ja, e depoziton BE-ja si marrëveshje ndërkombëtare dhe e respektojnë gjitha organizata tjera ndërkombëtare. Edhe Marc Weller e tha shumë bukur, e nis artikullin e tij. Ligji ndërkombëtar është marrëveshje mes shteteve. Marrëveshje mes shteteve e definojnë ligjin ndërkombëtar. Kjo po kërkohet. A do të jetë ideale? Jo, po kjo po kërkohet. Tash ka dalë. Veç është një pikë që nënshkruhet dhe miratohet nga dy vendet. Mirë, është një pikë një elefant mes dhomës, edhe pikë e pa adresume në këtë marrëveshje janë shqiptarët e luginës së Preshevës. Ti je prej Preshevës, jo që po të pyes pse je prej atyit, po është shumë interesant që kjo qeveri tha, për dallim prej qeverive tjera, na kena me pru njërin pi kushteve treja, që mu trajtu shqiptarët e luginës së Preshevës njëjtë si sërbët e Kosovës. Asnjë germ, le mo fjalë, nuk e pom në ç't marrëveshje për shqiptarët e luginës së Preshevës. Atë pranojmë që ja u kena ngul. Okej. Ta definojmë edhe një gjë harrum të them të asociacioni. Asociacioni nuk po kërkohet të implementohet, por kërkohet proceset të filloj. Dhe asociacioni nuk do të implementohet pa pjesëmarrjen e serbëve në institucionet politike të Kosovës. Nuk do të ketë asociacion derisa të mbahen zgjedhjet dhe përfaqësuesit serb të zgjedhur udhëheqin me komunat dhe marrin pjesë në Kuvendin e Kosovës dhe institucionet qendrore të qeverisë. Kështu që
Tani po flasim vetëm për një fillim procesit i cili do të implementohet tek pas ratifikimit marrëveshjes, zgjedhjeve e kështu me radhë. Te lugina e Preshevës. Kosova ka qenë tmerrsisht e pafuqishme të krijojë ndonjë politikë tillë përveç diskursit politik. Gjuhës politike, për poena politik, dhe shpesh është përdor si një diskurs politik për t'i fshehë pamundësinë, aftësinë e tyre në raport edhe me vetë verjen dhe serbët e Kosovës. A bon veç, a është rekomandimi jo të mos me na rrejt, mos me na fol për Preshev, a bon mos me na fol pra, nëse s'janë zot me që për para. Për Preshev mundet me u bë gjithçka, po jo me përdor si levë për të mbrojtur. Është një mini levë për të bërë presion, se po mbrohemi, ose po e zbrapsim Serbinë të tërhiqet nga kërkesat e tyre maksimalisht. Dhe Serbia sa herë që ka bë kështu, Serbia ka duplifikuar përpjekjet, ka menaxhuar ose ka marrë më shumë kontroll në veri, e ka minimizuar më shumë rol të qeverisë së Kosovës në Preshev. Dhe zgjedhje pas zgjedhje, proces pas procesi, qeveri pas qeverie, që në Kosovë lugina është pa vetëm si një levë, është përdorur si një levë dhe gjitha këto qeverive tjera, këta kanë thonë na jena ndryshe, na e kena për një me. Gjitha qeverit ka disa aktivitete më shumë të kësaj qeverie në raport me luginën, ma mbështetje direkte, por në parem është por më shumë si levë për të ngritë zonën, jo për ekskluzivisht për të marrë drejta atje ose për të filluar betejë politike, po kryesisht për të përshfaq disbalancimin e drejtave. Ti flet me njerëz, ti flet me njerëz. Dhe diçka që është e rëndësishme. Lugina e Preshevës bëhet instrument i Kosovës, në momentin kur Kosova dëshiron ta mbyll procesin me Serbinë. Dhe kjo për të mirën e vet edhe për të mirën e luginës. Në momentin që kemi marrëveshje, mund të vendosin parametra të ri në mes dy shteteve, ku qasja e Prishtinës, e Kosovës, në tek shqiptarët e luginës bëhet ligjërisht e vështirë për ta penguar. Dhe nëse kemi në këtë gjuhë marrëveshjes, respektim sovranitetit, mos përfaqësim njëra tjetrës, respektim drejtave dhe atër, do të vendosim disa parametra që do ta bënin më të lehtë për Kosovën për të artikulu ose ndihmu luginën. Dhe dy, në Prishtinë lugina shihet si një organ i huaj, për cilë shumë pak dihen nevojat e saj. Lugina nuk ka nevojë shumë për thirrje të bashkësisë të reciprocitetit, por lugina ka nevojë për intervenime direkte, të cilat nganjëherë nuk janë edhe instrumente për poena politik. Investimi në arsim, në kulturë, hapja e kufirit, qarkullimi i lirë, janë instrumente të cilat shkojnë kundër reciprocitetit, kundër gjuhës së ballafaqimit me Serbinë, po i cilat i ndihmojnë shqiptarët e luginës shumë. Dhe lugina ka nevojë që Kosova të arrijë atje, e jo lugina të arrijë në Prishtinë. Një gjatë tjetër e cila nuk përmenet e njerëz kam prit që ka me ushty me këtë qeveri, se ka proklamu që ka me ushty, është që kriminalët e luftës mu dorëzua, po mu ekstradua, po me pas një mënyrë se si ka mu ballafaqu edhe kjo marrëveshje me a mundësu Serbisë mu ballafaqu me të kalumen. Kemi mira persona që na i kërkoj me arrestu në Serbi, po Serbia nuk i ekstradon. Çka me menu tash që këto në këtë marrëveshje, thuhet qartë që palët një farë mënyrë lejohen me pas qasje të ndryshme ndaj historisë, madje pranohet që ajo. Jo, pranohet se është faktike, por dialogu vazhdon. Kjo marrëveshje zgjidh vetëm pak përqind të problemeve mes shqiptarëve dhe serbëve e mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo marrëveshje zgjidh vetëm pak dhe nuk i adreson gjitha këto elemente. Apo pret që në anekse ka më fut kjo? Jo, po pret? Jo, jam i bindur, jo. Aneksi ka më përkovizu vetëm në implementimin e kësaj, dokumentit bazë, por dialogu vazhdon. Dhe për atë është dialogu që ka me mbet me Serbisë dhe Kosovës, ka me mbet afatgjatë. Disa nga elementet
që janë definu mirë, e për cilat nuk e di sa janë shtyr përpara, janë edhe të qeverisë Hotit, ku janë definu në dialog. Po besoj që çdo qeveri ka pranuar faktin që asgjë nuk arrihet derisa gjithçka pajtohet. Dhe ky proces e ka pa që nuk është e mundur që të kemi një reciproke pajtim e kështu me radhë, për atë edhe quhet path ose rrugë drejt normalizimit marrëdhënieve, po derisa negociohet me Serbinë nuk mund të presim miratimin e një marrëveshje ose varur nga Serbia vullneti i bëjes për t'i leju Kosovën statusin e kandidatit për bëje. Mirë, i përmene 3 organizata të cilat menon që kjo marrëveshje i hap rrugë Kosovës. E përmene Këshillin e Evropës, e përmene Bashkimin Evropian, e përmene programin Partnership për Paqë të NATO-s, çka s'përmene e po du me të pyet a ka shansa me e pa në përfundim kësaj marrëveshje antarësimin e Kosovës në OKB. A ja mundësën që kjo marrëveshje mundësin Kosovës për antarësim në OKB, apo thjesht bëhemi real këto mos me prit heq? Jam i bindur, për atë sa e kuptoj marrëdhëniet ndërkombëtare, edhe po ta njehte Serbia Kosovën, Kosova nuk do të antarësojë në OKB. Pse? Për shkak Rusisë dhe Kinës. Sepse vendos një precedent shumë të rrezikshëm jo për Ukrainën, për Rusinë, për Tajvanin. Sepse i kërkohet marrëveshje ngjashme pastaj Tajvanit ose Kinës për Tajvanin. Dhe vende tjera do të ndodhen kështu, jam i bindur edhe Brazili, India, do të ketë vende tjera, po jam i bindur që presidentis i Rus as nuk ndjen fare se çfarë marrëveshjen nënshkruan Serbia. Ajo çka ndodh është, çapo ndodh është, faktori ndërkombëtar është realist në këto zhvillime dhe ka përkufizuar zgjidhje në nivel evropian. Dhe në nivel evropian që aty e kemi pengesën kryesore. Spanjën, Slovakinë, Rumaninë, edhe Çiprin për bëje, po Çiprin. Dhe këtu na do zgjidhja për t'i hapur rrugën e integrimit evropian. Dhe në momentin që Kosova bëhet antare e Këshillit të Evropës, në momentin që Kosova merr statusin e kandidatit për BE, Kosova antarësohet në Interpol. Kosova përmes rregullimit të statusit kishës ortodokse mund ta kurrizojë antarësimin në UNESCO. Dhe Kosova bëhet lajm ndërkombëtar ku domosdo mas Spanjës do të ketë njëje nga Amerika Latine, do të ketë njëje nga Vatikani me rregullimin e statusit kishës dhe antarësimit në UNESCO me shumë siguri. E sa është sipas te larg njohja nga Spanja? Njohja nga Spanja tash në skenë, shiko, Prespën, marrëveshjen e Prespës, Greqi, Maqedoni e Veriut, që ka zhblloku shumë konflikt Nëse themi thjesht, e ka shit samiti, jo referendumi. Hajde kallzona çka do të thonë e ka shit samiti, cili samit? Samiti i Prespës, samiti ndërkombëtar i Prespës. Në të cilën ka marrë pjesë? Në të cilën ka marrë pjesë gjithë bota. Për cilën marrëveshje janë lëvdëruar gjithë bota. E kush e ka ftuar gjithë botën? Kush e ka ftuar dhe kush ka qenë host? Palët e sidomos pala që ka Maqedonia e Veriut. Dhe prej atëherë, Greqia është bërë promotori kryesor integrime për Ballkanin. Ka ndryshuar edhe politikën e një shteti. Një marrëveshje e ratifikuar në Serbi, e tillë, çfarë është? Nëse ndodh, unë personalisht kam dyshime për Serbinë do të pranoj edhe marrëveshjen dhe të nënshkruaj. Nëse ndodh. Kjo është pyetja kryesore për mua për fund. Nëse pranon dhe qasjen evropiane ndaj frymën, Serbia do të ndryshojë edhe në sjelljet e veta me Malin e Zi, me Maqedoninë e Veriut. Do të përkufizohet mentaliteti obstruktiv i saj. Edhe do të ecin proces. Do thotë edhe neve Kosovës i duhet një format për ESPA model, një marrëveshje. Veçë të thonë, vetë Kosova duhet me qenë një koqir i një Jo, s'thash një koqir, samiti. nuk na duhet në Prishtinë.
Nuk na duhet në Kosovë. Ani? Na duhet në Kosova në Berlin, jashtë. Në Berlin, në Paris. Jo. Të parën gjë që e theksova është që krahas këtij procesi duhet dialog paralel me mesht. Që për ta formsu. A jemi të e bo mjaftueshëm ç'a dialog? Nuk e di, po ankesat ose përshtypjet e vetë meshtve me cilën më thrasin për konsultime, nuk e konfirmojnë këtë. Ka dalë, na lëshëtu sepse grupi për Ballkan, përveç që shkruan analiza, ju ljuni një faroli këtë, sepse jeni instituti që i angazhoni ekspertat për qeverinë e Kosovës. Nëse qeverisë i Kosovës i vynë eksperta prej jashtë, ata mujnë me ardhë të ju, edhe me thonë që si eksperti po më vynë. Shumë po më interesën, a janë të i përdor resurset intelektuale mjaftueshëm, resurset intelektuale jashtë dhe brenda po dhe jashtë Kosovës. A është qeveria e Kosovës të përdorë si resurse? Shiko, na kemi një projekt ansor, që nuk përzime, që qeveria e Kosovës përfiton nga një skem donator që ka dizajnu me për këshilltar të jashtëm. Dhe ata janë disa që punojnë me zavens kryeministrin bislimi. A bon me na i përmen? Dhe unë besoj që bojnë punë të rëndësishme. A janë sekret? Jo, janë Fisni Korenica, janë Jeta Krasniqi, janë Vedlet Leon Malezogu, janë Blerim Shala, janë... Këta janë t'jashtëm, po e pota fjallën për njerës nga ndërkombëtar. A mund të angazhoni njerës ndërkombëtar? Edhe në rastet caktuara ka dhe njerës edhe këshilltar ndërkombëtar. Po këta bojnë punë shkëlqyeshme me zavens kryeministrin për përgatitjen e atje, që cilat ne nuk i dim dhe nuk përzihemi. Nuk i dim, po e kemi pa kontributin e tyne në dialog. Jam i bindur që po. Por grupi për Ballkan është think tank i pavarur dhe ka kapacitete shumë të fuqishme për të bërë analiza përtejse. Përveç 30 këshilltarëve që punojnë, e konsulentëve të jashtëm që punojnë për institucione, na dikun kemi edhe 40 njerëz. Brenda vitit kemi pas vitin e kaluar 40 konsulentë vendore ndërkombëtar që kemi punu për hulumtimet veçanta, politikat veçanta. Për shkak që ti rjeti që e keni, edhe që e keni emrin Ballkan Group e jo Kosova Group, unë po supozoj që keni kontakte edhe me analista në Serbi, për që ato po du me të pyet. Çka po thojnë kontaktet dhe bisedat që ju i bëni, a ka gjasa që Vučići në fund bën çka dush bën ja hizmetin, po ai se nënshkruan. Ne nuk kemi bërë si punëtorish, se shpesh bojmë konferencat mëdha. Do të jetë një konferencë në fund më prillit në Prishtinë. Një konferencë rajonale të high level, nivel të lartë të politikë bërjes. Ne nuk kemi bërë këto vite, këta muaj me Serbinë, por nga diskurset politike, zhvillimet politike, mund të veçojmë kështu. Ajo që ka ndodhur për herë të parë me Serbinë është që në nëntor dhe dhjetor, presidenti serb ka marrë në mënyrë eksplicite përgjegjësinë për zhvillimet në veri, për barikada. Dhe këtë bënte në fytyrë të perëndimit të kancelarit Scholz, të Borrellit. Dhe kjo ka qenë e re, sepse gjithmonë është fshehur në farformë, gjithmonë nuk është përshfaqur. Dhe kjo është për mua kjo ka qenë zhvillimi më dramatik që ka ndodhur. Vërtet, atëherë a jemi të folur për një Serbi kogja agresive dhe shumë agresive. Haptas agresive. Se kanë me nënshkruan ai. Dhe e dyta, kemi një ndryshim radikal, i cili del dhe bën një deklaratë me cilën i ka bind ose e ka bind perëndime se do ta bëj këtë marrëveshje. Tani, nëse flet me zyrtarët amerikanë, një pas takimit në... Që tha do ta nënshkruaj. Që tha do ta nënshkruaj, që më ratoj marrëveshje, nuk do t'implementoj, ai po thotë nuk do t'implementoj segmente të marrëveshjes. Por do ta nënshkruaj. Do ta nënshkruaj, kështu po thotë. Dhe tash, nëse flet me zyrtarë evropian, gjerman, francez, italian, amerikan, ata thonë se janë të bindur që Serbia do ta nënshkruaj. Thojna. Po, dhe unë e kam këtë pyetje në darkat e mia, në takime zyrtare me nivelet më. A jeni të sigurt se do ta nënshkruaj? Por, dhe kjo për mua mbetet enigmë deri në ditën sa ata të shohin të nënshkruar. Në fakt, ndoshta Serbia do të interesohet ta nënshkruaj marrëveshjen, ta miratoj marrëveshjen pa nënshkrim. Që të ik formalizimit të saj. Shikoni, Serbia s'ka nënshkruar kurrë marrëveshje me shqiptarët në historitë të saj. Dhe do të jetë shumë
çudi nëse do të ndodh. Po nëse ndodh do të jetë e para hera. E para herë. Dhe do të ndodh diçka e çuditshme. Po nëse dhe unë mendoj që do të insistoj deri në moment fundit që mos ta nënshkruaj. Po të ketë një lloj miratimi të saj çfarë pam në gjuhën e orkestruar të Borrellit, pa një miratim formal. Dhe kësaj Kosova duhet i. Kosova duhet kërkoj që kjo marrëveshje të jo vetëm të nënshkruhet, po të nënshkruhet në një konferencë ndërkombëtare ekskluzive për këtë, që marrëveshja të ratifikohet në 2 kuvendet ose nuk ratifikohet në asnjërin kuvend, dhe që BE-ja të bëjë të qartë mekanizmin e saj implementues, garantues të. E këtu na duhet dialog intensiv me këta aktorët ndërkombëtar që na mbështesin. Nuk mund të llogarisim shumë në zotin Borrell dhe Lajçakun sepse kanë rolin të tillë. Si mediator. Si mediator. Nëse ju kujtohet, këtu në Kosovë bëhej presion që SBA-ja të bëjë mediator. Në marrëdhënie ndërkombëtare mediatori bëhet neutral dhe kur miqtë e tu nuk duhet bëhen negociator, mediator. Po jo mbo. Janë bashkë mediatora? Jo, janë bë në çështjen e asociacionit, po jo në marrëveshjen. Tash na vyn, na duhet me SBA. Qa ty kuna dhe mas shumë ti na jemi jo mbo mediator? Po mirë, po pak edhe për fajin ton. Apo? Edhe po në atë pjesën e implementimit dhe vjeljes së përfitimeve të ndërkombëtare për Kosovën, na duhet aleanca me aktorët kryesor për t'i materializuar ato. Mirë, Naim, e di që raporti jo t'jashëm, për cilin nuk kemi kohë me folë sot, ka të bëj me analizën e çdo shteti që s'na ka njoft Kosovë, që se ka njoft Kosovën, se si me ju qas, kom qef me t'ftu apet, me diskutu për qatë raport që del pitash e tutje, po sot e kemi kohë veç për marrëveshjen, faleminderit që ishe. Ishte ky Naim Rashiti, udhëheqës i grupit për Ballkan, edhe ma herët e ndoqët intervistën me Marc Weller, profesor në Universitetin e Kembrixhit për drejtën ndërkombëtare, si dhe këshilltar disa dekada, tashmë 2 dekada për Kosovën, e kaq kishim për sonte. Vazhdoni me na shoh kallzo.com, dhe në emisionin me radhës, mirëmbëjtje.